Maje men Allahu ka thonë n'Kuran, ti nuk vdes pa e hangër rriskin tan. Atë ditë kur nuk ka rrisk për ty në këtë botë, atë ditë s'rrnon ma as një qindta sekundit. E në qoftë se Allahu të paska thonë se rriskin tan s'un e han kërkush, pse tutesh për ardhmërinë? Pse nuk je i qetë? Për ata të nderuar vëllezër, Knaqësia e kësaj bote nuk është në gjanat materiale. Lumturia e kësaj bote nuk është në gjana materiale. Lumturia e kësaj bote është dhunti me të cilën e kupton njeriu dhe e ndjen në shpirtin e tij. Për ata tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith tjetër një njeriut i cili po ashtu i dëshpërun me jetën. I tha pejgamberi sa o filan. Në qoftë se je dëshpru me jetë, edhe mendon se s'ki zgjidhje, dhe mendon se veç ti je sprovu në këtë botë, dhe mendon se veç ti je keq, po a s'ki tha naj shembull për naj kan tjetër që kanë ma keq se ti dhe sot është mirë? Tha hatta tezderije ni'met Allah alejk. Tha kshyre kush u kanë keq, e sot është shumë mirë. Tha që ta kupton se edhe ti ban mirë, po s'po don m'u ba mirë. Edhe ti shijon të mirën, po dashte. Por pesimizmi po ta humb mundësinë që ti me kanë me jetu i lumtur në këtë botë dhe me ndërtu jetën me riskun tanë që, ki para, që të ka dhonë Allahu xhele xhelaluhu.